Në janar 2024 ari shitej 2040 dollar për onz, por gjatë ditëve të fundit, çmimi ka rritur në 2630 dollar me rritje vjetore 37%. Rritja e inflacionit e viteve të fundit dhe vlerësimet se vlera e tij nuk bie ndonjëherë, kanë ndihmuar në rritjen e çmimit të arit dhe ngjarjet e kaluara me luhatje të fortë çmimesh kanë faktuar këtë ecuri. Po ashtu përkeqësimi i zhvillimeve gjeopolitike në Ukrainë dhe lindjen e mesme ka rritur kërkesën për metalin e verdhë. Regjistrimi i niveleve të reja historike për arin shqetëson disa analistë, pasi ata besojnë se tensionet gjeopolitike dhe të dhënat makroekonomike nuk mund të justifikojnë një rritje kaq të madhe. Rritja e kërkesës nga bankat qendrore mund të shpjegojë në mas të madhe rritjen e çmimit të metalit të verdhë. Blerjet e arit nga bankat qendrore kanë arritur nivele rekord në vitet e fundit, pasi institucionet financiare kërkojnë të diversifikojnë zotrimet e tyre dhe të reduktojnë rreziqet e kreditit. Kina dhe Rusia janë blerësit kryesor, të ndjekura nga India, Turqia dhe Brazili.